Pavarësisht, a po qef dikush, a nuk po qef dikush, ka me ardhë era Ramazan, e Bajram, e 17 shkurt, e 28 nëntor, deri në kiamet, sa të ketë shqitor që të merr frymë në këtë nënqiell dhe në këto troje, na kena me jetu, me festu edhe me kremtue, si shqiptar musliman, nëpër festat e tona, e Bajram ka me ardhë era, edhe në xhami, edhe në rrugë, edhe në shkollë, edhe në komunë, edhe në zyre, edhe në shtet, edhe në qeveri, se kjo qeveri është e jona, ky shtet është i joni, për këtë shtet kena derdh gjak, këtu ke kena lo me gjak, këtu kena me lo apet me gjak, s'o ka nevojë për me frymëzu shtirë, për me festu shtirë, për me agjëru shtirë, për me folë shtirë, e për krejt senet mi bo, mi bo shtirë. Allahu xhelle shanuhu na ndihmoftë edhe na bashkoftë rreth festave, o vllazni, mos t'i harrojmë të gjithë ata që kanë nevojë, t'u ndihmojmë, t'u qëndrojmë afër nevojtarëve, familjeve të dëshmorëve, invalidëve të luftës, familjeve skamnore, që edhe ma tutje të tregojmë se me të vërtetë ky popull është solidar, sikur qysh e kemi tregu deri sot, edhe kemi me tregu edhe nesër.